Pe lui el în ea una și da și-o ceat cu sou, una la pac, ce de bo. Dar nici ce... Ok, papa, avem un Zaniau aici. Ok. Pe sot na... Tolovite, ce update-i. O bă, nu am ies. Na calvă, e nu. Kaji. S-a e grenu. O, Flash King, Nio, Battle Pass-i, 2, Capucci, skoko është më nalë, mo. A boja në e bohti një gjero gjero. I vina që dhe me një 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 një. Ka e nëmi bashkë që aty me helikipoteru nalë. A, këtu nalë. Fara, nu stai nu pe chat. Uzi apeta? Arăs. Arăs, uzi ce te-aș nia. Uși apeti, apet, ce că nu am? O, ta mora, ce mare. Jo, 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 e mora ce ton ce m-a citit aia. Ca enemy, baște kjo. 3. Look, munition box. Acu e king, ve. Ki enemy që t'inga te, enemy kini offer. Take care. Ik. Ah, ve dini ven, adi mas mi, adi mas mi. Që t'o me prita. E t'yvim këtu nalt edhe i shojim ket. Unë po qëri më fqe, pak mas më mytë se o misin shpejtë në më. E që t'on. Këtë që kënë super vend. A hype a? A ja, mit kop. Ink, kemi edhe pare drop me ble. Po, ja be. E di shtë këto. Ja, se di. Po bon. Hajte ble. Take i manit. Kuje? Që ti qita? A ble edhe një UAV. Që tu nalë thire, që tu nalë thire. Merë bleje që tu nalë bjere, që tu njerë porim. U që por një? He, ta që u shja e më tërën. Tu ka mani. Ku e thire ma, më stuin tokë që e ke thire. U, ishen kumë kamera. I madhi e king. Sa bjesh këtë e ne muna. E pa i për këm gjujt, në tokë i këm gjujt. Shumë i fort. Këtë me sistem. Shumë i sistem. Ej, na, vetë që tu nalë du të me nejtë për momentin. Edhe që ta pjam qa rosi. Për shpis. Tash, tash, tash. Ka e në mi ofër, jo qa ofër, po ka. A, po vjen me bëmë të një gjirë, gjirë. Rinë që të nalë, të isa t'i kryat. Ja, që t'u kemi me najtë. I sholla s'na shëna e precizën e i kur, se shajze. Po, këtë e nga për shpia qera. Ta marrë që t'bazuk une, ja qoj krevin e i kujt. Ku është aja që? O, rosh, o, rosh, o, rosh, o, pëse su qelë më parashuti, ej! Rrit të nalë që këmbim. Koko, enemy. Rinalë, të rinalë që këmbim. E t'ka dalë që arë. Shajse. Ta është rëziko dhe me shku me ip. Jo, për i qëtu njërë. Nushu shield.
ești porla. Nu. Hă, nu. Aleaca. Ia cum lua, ok, mulți mai mulți. Super, nu. Nu știu și el tă. Nu, aty në heartbeat për shien. Pre, të rrë që aty, maje ty që aty, maje që aty, mësaj dhe me mu. Maje, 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 maje. Pas, për mas. Për mas, e no. Njëni që aty e ki që aty në për mas. Porva. Liptro, liptro e në me. Gjerman kokan, ja, qif sham mutrë. Pas at meter. Ti qirot. Ajo më në normal. Ai e ti normal, kërcet lutani normal. E kam me profesorë që ato video ti jam ka dal. Në ka kop një fa adrenaline e por dhe no. A e, a di që i këmë bojë. A në vojë i shëtë. Edhe i ju kry kjo bounty edhe ty të ktheva e Mare King. Oh, no, më ka në kap, do e emocione. Ku, ku, ku? Posht, bashta e tunelit. Soma! Aaaa, shia familja. Ishe. Në këndi e, man. Dirë sa të ndollën pasha. Enemi, enemi, enemi me kamion. Ku e kon bazukon, ku bazukon, bazukon. Po vjen qetri e no. Runo e no po vjen të no. Ku janë, King? U shdukën ndokët. Unë një, me ta që tu një një ratë të povër se no. Lete... Si shumë jetëm nejtë post, King? Një mbleva elementët. Qaj e për King? Oh, pëmgjujnë, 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 take care. Shilda të shpun. Kua e? Ikni, ikni, pishton, ikni, pishton. Ate qik në ka ura. Ura gjevrijës. Wow. Unë dhët me marë qatë shilda, King. Dropina? Ghost, ja. Ajde, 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 ajde. E që shë shojsh a kje ghost as kje? Se shojsh, po aty e kje... Që shë thajsh? Do të me ndrejsh. A... E përsham në ardë bit në që po këqyri ma ka së të qetë. Pas kur ta shojsh ju e vinë nuk qetë ku e kje position. Ajde, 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 ajde që ne ka molli. Ja... Hit em up, music in minne damen und herren, leave in the door. No, ne, kur ma m'form si m'kon. Be update në nënës. King, du t'me dal për mi kanal. Ma mirë. Qysh për mi kanal? Në t'ish që t'ky lumi gjion. Po? Po përshkojmë në aeroport, po du t'me ka lumës në këtë aeroportin.
Jak podpojíš mejíka tunel, jo? Jo. Që tu njerë jemi shumë danger. Njo, e dyta, s'pongon shpet ky. Edhe e treta, nuk i shkon me keq me kry një flek, po. Ma qif në amion jene. Po t'gjujna? Po po, me t'snipe. A di shkin kër e fitu më që tu lojën të që kjo? Amo idiot, eh? Ajde qa nina, ajde qa ti nalë pra. Qa ti e po thusha? Po janë një unë një qetërën ki. Ku? Me kërë një unë. A po pesho. Jënë t'i gjuj që ku atje nalë? A se mora snajpa mbe motrën një që. Plot ka e qëtu në. Prit King, prit që aty. Oh, one, no, hey. Pisho, snipe. Pisho, ku janë? Po më pi për masë më kanë gjoj tjo që ata e. Ruj, po, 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 pisho, ja, pistova, pistova. Atë mytë na? Shajt. Rullu jo kinë që ku janë? Ja. Ishtë në qonë po. Dhe më rrasë me në shpina. Në qëtë vend kemi... Bravo be! Ishtë në ardu. Ajpa. Ajde që të që shpia, kemë mirë. Bash mire ke gjithë. A u këthuja sa kështë shku me blivë, bravo bishku me. Na fak, na fak. E, pi qik ne mu imi po ata mund të atë më s'po vinë. E, a ma arta ma nëjë të nërë. Ajde, ajde të na. Qëtu më lojsh me nejtë, mas me livrit për qëtu. Për shohë dhe njënë të akë që gërjena. A përshet që pozicioni ma mirë, King? Qysh pozicioni ma mirë? Po, gjithasht mos me shku ka aeroporti. Po, ti legend be King. Veç kusht akoj natin. Enemy e. Ku? Edhe që të mena ka ati kund? Një një ato është drip. Mos ka armë ka ju vej. Va, ti dhe. Që ty më doko ta një? Një këqyrës që tu. E qëllën dherën, e qëllën dherën. Cooking. Aha. Ja, ty. Bello, ashtë një armë. O, shajtë! Bravo, King! Team wiped. Kukko e në. Rën kombë, në? Dë marrë dhe armë. Që atje? Ajte po King Samir mu pëshe. Ajte po vër Samir me lujt Pilski. Që që dy lujt shkemi të po? Po më duen munition King. E mu më kishin krypë unë ca. Shumë në 200 lujt më shqipi. Shing. A pet që aty du të menajt King? Njerë? Jo. A tjetër. Merë heartbeat, që shku mbim? Heartbeat, merë. E kom. E, okej.
Dhe chat bounty me pas marrësh, kon do jaki fort. Unë e shka e marrë. Në ku ka pak rëzë. Me që mina o gjithë. Jo. Rëni, rëni që të ju. Jo, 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 mësaj dhe king. Hej, përna, shqiptarit mësaj dhe i pari vjen. Serta, serta, veç pak më nga. A, me në valë, se të pashtu afru. Në bravo. Jënë të më gjujtë, jënë të më gjujtë, jënë të më gjujtë. Hajde, hajde të që shpia. Së përshojmë që aty e no. Unë e ina të që shpia, Pet King. Okej, okej. Që aty në kulm janë e no. Bo gry e ishtë? Ja. Okej. Ske vende mire no. A këni në venda? Në për në shpi. Ska që të fyshek a bëna? Këmoj me pas bëna. Së përdi. Edhe me blis kemi e në po. Kua, kua, kua. Ja, myta. Unë ka rrëpe në edhe qëtu ka, edhe qëtu ka. Ku? Në menda janë. Se ti janë? Po King qëti ku e more flagin. Ka mëllë se në pasta. Shajs, oh, po, po, po. U mos, be. Shqipë të jatë e jo. Ku bërë në e shqipë. Aaaa, shajs. Në myta. Unë më janë në myta, s'pe di. E, ku je plumi? E që tu të që kësh pijan kulmi. Më shme në kështu. Unë në hëtë të taq. Shazë. Ah, fuck. Josh. Ciao, eh. Ja, me vjet mire, ciao. Ta registroj.